një botë të tyre e mbuluar në mister, një qift i pazakonti cili a ja dedikon jetën paranormales, në kërkimin e kryesave të kësaj botë, Lorraine të regon se kjo ishte fati i saj, që e vogle në djente si të nuk shkonte me të, ajo a të, të shita atë që të tjerë të mundeshin, a të shita dhe vetë djalin me kryesat e ti. Dhe nuk ju të trëmë fuqisë saj, por e pranoj dhe së bashku me bashkëshorti njësën këtë aventurë të frikshme. Sot, do të uthtojmë në ko, do të njihemi me disa nga krijesat më të frikshme që këtë shift është përbalur. Për këtë njëjarje do të uthtojmë 16 shkurtin e vitit 1981, atë ditë 20 vjeçari Alan theret me thikë për vdekje nga 19 vjeçari Arn. Kjo si shkak të një debati banal në lidhe me të dashurën e ti. Njarja ndodhi në Brookfield, Connecticut. Johnson arestojnë në në akuzën e vrasis të shkallës të parë. Por, i akuzuar i tregon ato ko se vetë djalli ja kishte pushtuar trupin dhe se a i e pati kryer në të vërtet vrasin. Djalli më bëri të bëja. Kjo fjali bëri namin në media ato ko Vetë banorët ishin darë në dy pjesë, Disa besimtarë, disa jo Për ti shkuar dheri në fund qështjes Familia Johnson thoret Ed dhe Lorraine Warren Të njohur ato ko si ekspert të paranormales Lorraine kërkon të vizitoj shtëpin e vrasësit Tregojt ato ko se gruaja me një herë sa shkel në pragun e derës Ndjenër sirën E keqja ndodhe ku dona atë vëndë të në atë investigim se të trokitura dhe ullërima dhe gjoshin të vini nga depo e shtëpis. Ka rige të cilat lëviznin vetë papritur? Lorraine flet në kujtimet e saj për një zë të qjerët, i cili dilte nga murët e shtëpis? Një zë që i thoshte? Nuk ishte hera e parë që gjërat të tila të erë të atë ndodhën në atë familje. Prinderit e të akuzuarit i tregojnë se natën arrinin të shihni një qenje të frikshme me sytë e zi si brima në rësirë e cila i vëshgonte. Lorejnë që e sigurt se kryesa me të cilin kishin të bënin ishte një demon. Një demon të cilin nuk arritën kur të largonin nga trupit të akuzuarit. Lorejnë nuk mundet të ashtu këtë plotësisht, kryesa ishte te e fort për të. Por kjo pjesë i përket botës së errët, gjykatës nuk i interesonte. Vrasi si Johnson shpallet fajtor dhe dënohet me 20 vjet burg. Dhe pse një dënim gati që sharak për vrasin e dikujt, kjo për arsyen se pas 4 vitesh Johnson lirohet për sjellje të mirë. Chifti Warren tregon në kujtimet e tyre se ajo çështje ishte një nga më të vështira dhe të frikshme për ta. Demoni vazhdon të qëndroj i fsheur bërnda ti dhe do e bëj këtë deri sa di kushtë të jetë në gjëndje të largoj Sot në lidhje me Johnson djetë pak, lidhjet me të shduken vite e vite më parë. Pra mendoni ndoni, si pas qiftit Warren, kuptojmë se sot ku do që ndodhet vrasë si Johnson, bërnda ti ndodhet dhe demoni. <të> Për këtë do të ecim larg në kohë, më vitin 1362. Një murg bie në dashuri me një murgesh. Le të themi se ato kohë dënimi i një veprimi kaq të turpshëm para perëndis nga dy njerëz të shenjtë ishte shumë më ndryshe se ditët e sotme. Pas i mardhënja atyre sekrete zbulohet, kisha e ekzekuton në vënd murgun dhe murgeshen e murosin të gjallë në salën e lutjeve. të pasi e torturojnë, shpirti i saj nuk arrit të prej kur në pache. Vitet kalojnë, Dikur kish kjo ndërtes tash vesh nga ersira në fshetsi, as kush nuk mund të din të gjë, të pak për momentin. Ajo filloj të përdorej si banes, njërës filluan të jetonin. Pronari par ishte heri bullë, Mëngjesin në e nën qershorit të vitit 1927, a i gjendet i vdekur në krevat, në rëthanët të pashpjeguara, ndër mbeti për sëri papronar, kjo deri sa një qift kudzon të, të amari për tjetuar, nuk zgjatë shumë dhe të meri filon. Ata të regojnë ato ko se natën dë të qara, të bërtitura, të ecura në shkallë, Gjerat arritën të merin kur bashkë shorti gruas shtyet nga shkallë dhe gati unë jetën. A i të regon se ti shka e preku, e hodhi me forcë. Gjithashtu gruaj ati duke pastruar shtëpin, në një nga kanatat e bufes gjenë një kafk një riu. Kishte pastruar me qindra her aty dhe pa pritur një ditë gjenë ti dit të shka ka i të të mersh me të fshehur. Jo vetëm të shifti, për dhe banorë të regonin se në dritarët e shtëpis shihni një femër të veshur si murgeshë. Të meri asaj ndërteset bëri që në vitet 1970, Warren sa ta vizitonin. Me njëherë sa prek derën asaj kishe dikur, Lauren tjenë prezencën i ditë shkajet e të erët, që si pasaj ishte murgesha e vrarë. Me njëherë fillonat të shkrep një foto në gjithë shtëpinë. Pikër ishtë atë periudu kap dhe kjo foto, ku të regojët se duket pamja një spektri, pra murgesha duke esur drejt altarit në lutje sipër. Lorejn të regon ato ko se në dieva të krijes t'i kaloj te për të trupit. Dieva fëtot, dhimbje, frikë. Në kujtimet u orën kjo demon, njëhej me emrin Valak. Një nga kryesat më të erta të ferit Ishte një nga momentet më të frikshme të jetës ti me shkruan Loren Pavarësisht qëfar fundi japin të filmi dhe nan Saktësisht nuk djetë si Por qifti Warren arrin të aridërgoj këtë demon në botën e ti të ferit Duke a shkëputur lidhjet me tokën Duke e bërë të mos këthet më Sa të vërtet ka në këtë njërje të meri, është në dorën tuaj sa e besoni. Janar 1971 Familia Peren bëhet pronarja kësaj shtëpje ferme. Caroline, Roger dhe pes vajzat e tyre. Çdo gjë dukej perfekte të paktën për momentin. Me kohën gjëra të çuditshme filluan të ndodhnin në 14 dhomat asaj shtëpie. O rendit shtëpiake kur familjarët i linin diku, duke si kur kishin këmbë dhe ndryshonin vënd, të gërvishura dhe gjoheshin nga muret. Dhe me kohën, nga gjërat të vogla të tila, trajta mori për masa më të mëdha. Vajzat filluan të shidhin shpirtrat të shumë njerëzish, Situata u baqë rënqese, sa Carolyn bëri kërkime në lidhje me personat që patë njetuar ndër vite në këtë ndërtesë. Zbuloj se tëtë generacione kishin qëndruar aty më parë, familje të tjera ku antarët e tyre kishin vdekur në atë shtëpi në rëthanat të quditshme. Shumë prej tyre ishin varur në papafingon e ndërtesës, disa prej fëmive që në bytur të liqeni afër shtëpis, dhe disa u vran nga antarët të tjerë të familjesë. Pikërishë këto në gjarja dhe vetë historia të roqi vëmëndje në Warrens. Pas një sërë inspektimesh, Lorraine të regon se një shpirti erët i rezikshën eca në këtë shtëpi. Ajo quhej. Dikur banon të në këtë shtëpi në vitet 1800, njëhej ato kosi magjistare si sataniste e përfshirë në vrasin e djallit të komshiut. Pas vdekjes shpirti saj nuk ishte si të prejë në pache, që ndronëte në këtë ndërtes duke vazhduar të aquante si shtëpine saj. Lorejnë shton se i gjithë këj vënd ishte mbushur me shpirtra, dikur familjar të vrarë nga, por kujdes duhet të kishim vetëm nga jo, e vetëmja e erët e ligë. E detyruar nga situata, Lorraine krye një sans trans për të përpjekur të komunikoj me shpirtin. Por gjatë saj, krye sa shfaqet dhe pushton trupin e Karolin. Gruaja fillon të ngrije nga toga në ajer dhe të fliste gjutë të vjetra të pakuptueshme. Një skene t'il horrori e cila u pa nga bashkëshorti dhe vajzat e saj. Roger me një heri kërkon Lorraine të performon dhe një exorcism bëj gruan e ti. Dhe pse në film Çifti Warren pranon, në realitet Lorei nuk e bën. Ajo thotë se vetëm një prift i kishës katolike mund ta bënte diçka të tillë, jo ajo. Roger i nxehur i përzën nga shtëpia dhe i kërcënon me jetë nëse vin përsëri. Sipas tij ata ishin shkaktarë që gruaja e tij të pushtohej nga një keqje e tillë. Warrens nuk kthehen më në atë ndërtesë. Nuk dhjet se qëfar ndodhe realisht me ta, por thuet se që ndruan të izoluar brënda mureve deri më viti 1980 të pakton. Më nuk dhjet më shumë. Lorej nuk arriti kur të alargon të atë kryes të erët. Me sa duke, ajo do të qëndron të në trupin e të pafajsh me s'Carolin deri në fundin e jetës sajtë. Në kujtimet e tyre, Loren të regon se kjo ishte rasti i tret me i vështir dhe i frikshëm jetës e saj. Një jetë mbuluar nga horori, me në gjarjet të tjera të të mershme, të cilat të bën pjesë e saj, dhe do të qëndrojnë me të përjetësisht